Опишани се и легендите и митовите кои се прераскажувале од колено на колено кај реканците со нивниот карактеристичен диалект. Сето ова ќе потикне интерес и ќе најде примена во многу научни области, пред се во историјата, етнологијата, географијата и така натака. Некте Либар, а ти кофлите пе преарда на реказве, а оторен баста Ньохеве антропологике, ве джусоре, тот се рекасет јан шиптар дhe се нук јан слав та албанизуар. Në këthun të librit, janë dhënë disa fotografi të veshjeve të këtyre banorëve. Marrë në përgjithësi, libri për herë të parë po botohet në gjuhën maqedonase i përkthyer nga gjuha gjermane, pra qëtë të studim serios për një rajon specifik si që është Reka e Eprme dhe për karakteristikat e populatës të kësaj ane. Dhe u kunisur nga fakti se lidhur me këtë rajon mungojnë studime serioze, konsiderojmë se vepra do të jetë një shtylle fuqishme studimi për këtë rajon, edhe për shumë shkencëtar të fushave të ndryshme, e aq më shumë që me këtë studim vijen bazat e para të etnografisë shqiptare në Maqedoni. Fillimisht në emër të shoqatës Josif Bageri dua të falenderoj njëkohësisht edhe shtëpinë e kulturës Koço Racin, i cili shtriu dorën që të bashkunoj në këtë veprimtari. Dua të falenderoj kontribuesit e përkthimit të librit, gjithsesi Svetlana Nikolovska, profesor Branislav Sinadinovski, profesor Borçe Iljevski dhe profesor Avzim Mustafa. Ju falenderoj për kontributin që dhatë në këtë libër të domosdoshëm dhe të gjithë pjestarët tjerë të cilët kontribuan në këtë libër. Po ashtu, dua të falenderoj në emër të shoqatës Josif Bageri edhe botuasin Robert Elsie, i cili i ofroi pikërisht në gjuhën gjermane librin për të përkthyer në gjuhët maqedonishte dhe po ashtu po kontribuoi që të përkthehet edhe në gjuhën shqipe tani së shpejti. Pra, për të mos u zgjatur më shumë, do janë edhe profesorët kompetentë këtu për të dhënë detajet e këtij libri. Pra, me pak fjalë, libri flet për një të vërtet, por si që dihet, e vërteta mbulohet për një kohë, por jo për të gjitha kohë. Ка учеството во промоцијата нова книга за мене представува посебна чест и задоволство, затоа што јас, односно мојот покоен татко, универзитетскиот професор доктор Јаким Синадиновски, неговата мајка, односно мојата баба, мајчиниот нивни јазик беше албанскиот. Бидејќи многу добро уште како дете ја познавам Горна Река, каде имав можност често да одам во посета на моите роднини. Тука ми е драго што го гледам и мојот чичко Урош. Би сакал да истакнам дека книгата «Селскиот живот во Горна Река» крај Дебар 1914 година, од Горно Реканецот Бајазит Елмаз дода сучество на познатиот унгарски истражувач за Албанија Франц Барон Нопча, представува ретка емпириска студија, која е единствена од тој тип новие узбуркани балкански простори. Që e kam mik personal, Robert Elsin, më ka lutur me përkthyer në gjuhë shqipe. Por duke e parë rëndësinë e librit dhe përmbajtjen me që e lexova në gjuhë gjermane, sugjerova që edhe mendova që më me vlerë është ta përkthejmë një herë në gjuhë maqedone, sepse pjesa më e madhe e banorëve të këtyre anëve nuk e dinë më gjuhën shqipe, nuk e lexojnë dot, kështu që t'ja krijojmë një mundësi
ta shohin kalumen e afërt të tyre, se cilët kanë qenë dhe si kanë jetuar. Kjo ka qenë rjedhoj mas pari e pushtimit sërb në vitet 1913-1921. Pushtimi sërb, orientimin e parë fillestar ka pas me i tjetërsu shqiptart ortodoks në Macedoni, duke shpërdru kishën, klerin dhe dhunën, sigurisht. Pas taj ka ardhë sistemi komunist, i cili, dhe më dhënë kuadrat e cilit, janë shkullu kryesisht në Beograd, dhe kanë qenë të influencuar prej tyre. Kështu që shqiptart me përjardhje ortodokse, tani hezitojnë, ngurojnë, edhe përshkak të një vetë përmbajtje që kanë treguar gjatë decenjeve, dhe avash-avash po një nostalgji për të kaluarën e tyre dhe për identitetin e tyre. Këtu keni shumë pjesë mars nga ortodokst e Rekës, edhe do ishte mirë ata t'i pysni se sa rjedhshëm e kanë rujtë gjuhën Shqipe dhe se cili dëshmonë se kur ka shku për ertë parë në klasë parë shkollës filore nuk e ka ditë asë një fjalë në gjuhën Macedone. Në më thonë, mënyrë të përdhonshëm, jënë dituru me shku në ato shkolla dhe vetëm për faktin se jënë konsh ortodoks i kanë orientu aty dhe nuk i kanë leju në për shkolla Shqipe. Kjo është një histori e dhimshme, ne tjetërsim te për i dhimshem i tyre, ne u a kemi përbërsh këti komuniteti ka shtë madhë numër që ti përkrajmë moralisht, të mos ndjehen më të turpruar dhe të mos vazhdon ajo ndasia e vjetër fetare, jo kaur, jo turk, po të parafrohen njëri me tjetërin dhe ky komunitet është pjesa më e përshtatshme për me ndërmjetësun mes popullit Macedon edhe Shqiptar edhe në mes këtyre dy kulturave që të parafrohen sa më shumë dhe të shkojmë drejt një perspektive më të mirë. Propagandat e huja në frigat, eksistenca e kam bërë këtë punë që gjertë erdhkja thomi ma demokrati, ma liri, e njerëzit dalen, si thonë, t'jenë nësë i thomi e rahat, që munden të kuvendojnë, bisedojnë, të atë që kam pasë në zember të manifestojnë. Dhe ka thjerë të tjilë, sigur ti që të ne nuk... Ka shumica frigohen, u kam përzi, thomi, gratë i kanë marë pi qëtër këmësi, e në unë e kom gjetër këmë i Macedonë, që u në mundë s'kom frikë. Unë i kom diftuhet, kalzuhet gërëzjeme, kush jom, si jom, erë kur u kom njofë. Shkollimin e keni bërë në gjurë Macedonë? Në gjurë Macedonë. Unë erë në nënën, e në babën, kam folë shqypë, e në spikëm i folë shqypë. Kur folë në shqypë, së në arrojsh gjuhën. Kur në folësh, mund të arrojsh. Ama gjua nënës nuk arrojët, shumë zortë arrojët. Unë i të dorë jam, e kemi ne jemi në Popovske, ama priftalarë në quen neve. Si thonë, laka, a jemi, lagapin i kemi ne Pishtirovicës. U kanë ngritë munden 1845 në 50-tën, kur të mra me Shtirovicës, u kanë bo musliman. Tonë kanë qonë priftalarë, u kanë ngritë më shatin e Vaut, të shtia Burdeci Rekës, se kanë qonë priftalarë, nuk e kanë drutë fejnë. A një a dy privlazën, një a dimi, ato janë maksutalare, një fisi jonë. Jonë dysa pati shka rekë, e në dysa jonë, ato nuk i di jonë në rezi, lupendjenë. Reka e Epërsh, ka 16 katunde. Unë jam ka katundi Vaut. Shqypi thomi Vau, Makedonë që Brodec. A që krajt katunde jonë prezijet, ka re muslimanska, si i thomi re pravoslavna vera ispovest, me gjë mira ma gjuha shype folet, kretë ka tundet. Ashtë të vërtet se si fëmi keni filluar të shkollojnë i shqip, por pas taj... Ja, ja, unë jam i moqem në atërëm vaktit kur ishte, si i thomi, Kraljevina Jugoslavia, atërëm ka skole sërpqem të sohej. Shqip zuhtë, mas luftës, mas e nga një zuhën,
bëhetin paralelka ka skolat, ka kishtër e shqiptare, atërë zutin pësohën e me gjuhën shqip. Në që na atërë në vaktit kraljive në Jugoslavi, kur pësohën e unë i skolat, atërën sërpqe, erën të skalat ishin, si thoshim, rejimski të skalat. Kjo që ortodoksët shqiptarë të rekës të fillojnë mësojnë në qohën Macedonëve, gëdar nga dalë edhe fërë të asimilionë. E pashtu e botin atyre, atyre në ata si ishin, si i thomi, pravoslavna vera ispovest, ata mësojnë gju makedonqë, ata si ishin muslimanska vera ispovest, ata mësojnë në shkohë, paralel të ty një mësojnë shqipë. Po ju ende flit një shqipë? Na filim shqipur, e kom shqipë e gjunone. Nuk haro gjunone? Jo, nuk haro, nëse ne më të unë i krejt familie, folin shqipë, se unë i kom dy gjemë, të dy në martuëtër, të dy kanë nuset kareka. Ata po, s'ka problema ti. Nëse mund të themi se po ndodh një rilindje kombëtare të ortodoksëve të rekës, a ka tjerë si ti edhe si disa tjerë këtu që i pamë që lirisht të shprejnë vetën se është pa, që nuk të rivojnë po një më shëta? Jo, ka për qatër së. Unë të shtu ato e shkup, jam i ngritu, nëse ka të ndë jam s'ka kur një shpi s'ka atër si që rronë që, ishim familie, verën, kush i ka shpijet gjallë, hala, si duke në dralë, gjënoj, shkojnë pushima, ma dim një s'ka kur kush. Ju jeni të vaut, sa? Unë jam i vaut, ama unë 40 e kusur vjeti i kalovan të rënisë.